Rreth 40 nxënës të fshatit Kreshpan të Fierit për të shkuar në shkollë duhet të përballen me rrugë të pashtruar, me një gjatësi rreth 4 kilometra. Gjatë kohëve me shi ata e kanë të pamundur të kalojnë në këtë rrugë për shkak të baltës që krijohet në të. Deri para pak kohësh këta fëmijë janë transportuar me furgona, por prej ditësh edhe furgonat kanë ndërprerë transportin për shkak të rrugës të rrësisht amortizuar. Nxënësit shprehin se kanë të pamundur të kalojnë në këtë rrugë gjithë gropa e baltë. Ne sot në shkollë kemi shkuar se është rruga e gjatë dhe furgon nuk kemi të shkojmë në shkollë. Baltë ka shumë. Sa ditë keni pa shkuar në shkollë? Kemi 4 ditë. Si s'ka shkuar sot në shkollë? Është rruga e gjatë dhe ka baltë. Sa orë do të shkosh te shkolla ti? 20 minuta 6 dhe vemi në orën 8. Prindrit e fëmijëve kërkojnë riparimin sa më parë të rrugës pasi nuk kanë mundësi financiare për të dërguar fëmijët në shkolla me transport privat. Neve fëmijët po na ngelen pa shkollë. Na i dhanë sa një fugon sa ditë, na i mirin fëmijët sidomos në këtë të ptohtë që i mirin fëmijët këtu i çonin në shkollë në mëngjes, edhe në drekë ngelshën fëmijët andej në shi, u detyruan fëmijët ngelen në shtëpi nuk vinin më. Po bën që s'kan shkuar fëmijët në shkollë. Po bën një javë që nuk po vin në shkollë. Po pse nuk kanë shkuar? Nuk vin se nuk ka makinë. Rruga është shumë e gjatë. Jan 40 fëmijë. Po na gënjein valambaj me llave të bukura ka sot e 26 vjet. Kemi sa kalamaj të vegjël. Ca i kemi në kopsht. Janë 5 vjeç. Rruga është baltë. Prandaj lutemi që të na dimonin të rast edhe për këta kalamajt e vegjil edhe për rrugën. Për shkak të gjendjes që është në këtë rrugë, shpesh fëmijëve u është dashur të ndërprisin mësimin, pasi balta e krijuar e bën të pamundur kalimin në këtë rrugë.